Helena Lira. Helena, mirë mbrëma. Mirë se erdhe bashkë në atë energjinë tënde pozitive. Do t'ja bëjmë shefin, do t'ja bëjmë krenare vikenën edhe gjithë korçën? Patjetër që po. Me çfarë këngë do të vish? Atëherë unë do të këndoj këngën. Atëherë, ta nisim këtë muavet. Atëherë unë do të këndoj poshtë këngën. Unë do të këndoj këngën. Jam pak e emocionuar. Jo, do është tensionuar. Se e di që e gjithë korça duhet i duke më ndjekur në basë. Shumë mirë, kjo duhet bëjt ndjesh mirë. Që po të ndjekin gjithë. Edhe do bëhesh super personaj i njohur në korçë në gjithë Shqipërinë. Je gati ta thuash këngën tani? You are the reason të kalkum Scott. Suksese. E gjithë më mëndja për ty. Goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to my hands shaking, and you are the reason my heart keeps bleeding. I need you now. And if I could turn back the clock, I'd make sure the light would fit in the dark. I'd spend every hour of every day safe. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to Faleminderit. Helena, 40 gradë temperaturat në këtë studio nga performanca tuaja. Bravo. Unë mendoj që e ke përfaqësuar Korçën ndenjësisht dhe e ke kënaqur vikenën. Apo jo, Helena? Helena, bravo, shpirt. Bravo. Faleminderit. Zë i bukur i formuar, zë i plot, ashtu siç ne nga Korça e kemi zërin. E po kësë nga thonë Korça ka u i qëfare. Por bravo, ke bërë një performancë shumë të bukur, jam shumë e kënaqur për ty, edhe për zgjedhjen e materialit, dhe për shpërthimin lartë që shkoi ai që unifikuar, me naturalitet, nuk u shqetësove fare, na dhe gjithve qetësi. Ndërkohë, interpretove shumë bukur, morëm një emocion shumë të bukur nga Elenka sot. Nga Elenka. Jam shumë e lumtur. Bravo, zemër. Olçka. Olçka. Unë nuk po të thras Helenka,
Po po të thrasin Lena, ashtu kam një shoqen time dhe ashtu i them edhe unë me përgëdheli. Ishte një performancë shumë e bukur. Unë vurare që ti sot ke kënduar zërese je përshtatur për të dy këngëtarë që këndonin këtë këngë, se me sa vurare ti po këndoje versionin me Leona Lewisin. Edhe e pash që ishe pak e shqetësuar për të kaluar frazën, pastaj të kaloi te fraza tjetër e Leona Lewisit, edhe kjo ndoshta të shpërqendroi pak, por në tërsi ishte një performancë shumë e bukur, akuti jam pëlqeu shumë. Ishte shumë mirë, Lena i ve dashur. Faleminderit. Të trasin shkurt. Të trasin Lena? Lena. Helena, shkurt gjatë. Me ka të bukur, Elena, pse? Shumë e bukur. Si Elena Trojës. Nga Elena Trojës ta kam vënë. A buku e ka emër me histori, ha? Bojken. Elena dhe unë e gjejmë me shumë potencial dhe me shumë talent. Them këtë sepse materiali më duk i vështirë, me të thënë drejtën, për me qenë kaq e sakt, me kalimet të një lloj melodie që nuk është do pak, do talent që ta këndosh, ose do shumë punë. Unë se besoj që Elena ka shumë talent, edhe më duket sikur këndon rehat, këndon në mënyrë shumë të kollajshme, një material të vështirë. Dhe plus edhe zërin e kishim me një ngjyrë shumë bukur dhe të veçantë, kështu që të vlerësoj shumë në rrugën që po bën ke gjeniu dhe vazhdim. Shumë faleminderit. Adi, si du duke Elena? Nata me ditën me provën e djeshme, djemë provë nuk ka qenë fare mirë, dhe sa sot më ka lënë pa fjalë, më ka çudit. Tani i goca nuk e ka as Helenkë, as Lena, e ka Helena, ik me vrapë sa sa kam bërë Leni tani. Shko Helena me vrapë, bravo, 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 shumë mirë sot.